تعلم على العلماء حتى تعرف الاسلام صحيحا. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslimen kathira amma ba'd e gjithë lavdia të takon vetëm Allahu ta ta lavdrojm dhe shprehim lavdi për ti kërkojm ndihmë dhe për ti kërkojm falje kërkojm mbrojtje tek Allahu nga keqja e vetes son dhe nga veprat tona të këqija ka udhzon Allahu s'ka kush që devion dhe ka demen Allahu nuk ka kush që udhzon dëshmoj se nuk ka ta adhuruar të drejtë përveç Allahut një i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i Tij. Salavatet dhe selamet e shumta të, të Allahut qofshin për të, për familjen e Tij dhe të gjithë shokët e Tij, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Me të, ju Zoti ynë i lartësuar dhe i pastër nga çdo emet, ne nuk dimë asgjë pas asaj që na ke Ti, në të vërtetë Ti je gjithdituri i urti, O Allah, na bëj të dobishme atë që na ke na mëso atë që na bën dobi dhe na shto diturinë në për mirëso gjendin ton të rësi dhe mos në lërë të mbështetur në vetët tona asë një qastë. Vazdojmë me mësimet e fikut nga libri që muar, Unde të lahkan, të autorit, Abdul Ghani, El Maktisi, Allahu e Mëshiroft. Kemi arritur të tema, me, me që jemi në tema të kapitullit haqit dhe umrës, kemi arritur të tema që ka të bëj me hedjin. Bebul hedji El hedju është një prej lojeve të kurbanit që në përkëthim dhëtë kishtë të qenë dhurat, ose dhurim El hedju hedjun, ose el hedju dhe dhurimi, ose dhurata, ose ofrimi, më than me këto kuptime është për qëllim këlloj i kurbanit që dhurohet në haram, dhe thënë për e, el mesjidul haram, e, me që ne e dim fjallën kurban, dhe thënë ka disa loje, bëse që jenit vëdishëm për e, shumë për e tyre, të thëtë kemi ajo që është me ditur ose baza, është udhje, që dhe thënë, Kurbani që theret në ditën e bajramit kurbaneve ose edhe ditët e të shrikut. Dhe thëtë, ajo quhet në tekstet e kuranit në tekstet e shëriatit, më thëmë kuran dhe sunet, quhet uhet edhe shumë, si është edahi. E, prej këtyre kurbanëve gjithashtu është ajo që është e njohur, që quhet uhet që thejret për fmin, kur lindë fmijat, më thëmë si falenderim dhe i Allahu Subhanahu Wa Ta'ala, dhe ka për të varfrit. E, gjithashtu prej këtyre llojeve të kurbaneve ose të flijimeve është el hadju, do të thonë had ose hadjun, hadi që të thotë dhurim për në çabë. Gjithashtu edhe ajo, edhe ky kurban therret në ditët e Bajramit, ditën e Bajramit, ditën e Yomun Nahr, ditën e therjes kurbanit, ditën e parë të bajramit dhe e jemë të shriq, në më thënë ditët e të shriqut, tri ditët tjera që vinë mas ditës partë të bajramit kurbanëve. Dhe kë kurbanë theret në brenda kufive të haremit me kës, edhe shpëndahet për fukarat e, që janë banor të haremit, ose ata që janë vizitorë. Dhe në ato momente ose ata që janë duke që ndru në haram. Më thënë, pra kjo është bëmirësi ndaj vizitorve ose ndaj ibadetëgjive në përgjithsi, më thënë bëmirësi ndaj banorve që janë në afërsi ose që janë fëqinj të shtëpisë Allahut, qabës, edhe atyre që kanë ardhë për ibadetë që nuk kanë tjetër angazhim për vetë se i badetin. A kjo është, dhe më thonë, për t'ju bërë mirë, dhe më thonë, ose për t'i ndihmuar edhe për t'u solidarizuar me njerëzit që janë vequ për t'a dhuru Allahun së përna t'ala, dhe gjithashtu për gjitha ta që janë pranë shtëpisë Allahu së përna hua t'ala pranë qabës. Edhe kuptohet se sadakaja më e vlefshme, pra në përgjithësi një prej ibadeteve më të vlefshme dhe ibadeteve më madhështor është dhënia sadakas. Edhe mirëpo edhe dhënia sadakas nuk është gjitha në një shkallë të njëjtë, ka shkallë ndryshme, edhe një prej shkallëve më të larta dhe për mënyrave më të vlefshme të dhënies sadakas është me dhënë sadaka nëse është në vendin më të vlefshëm, edhe vendi më i vlefshëm në fytyrën e tokës është vendi rreth Qabes, haremi i Mekës. Edhe gjithashtu kur jepet njerëzve që janë të veçuar për ibadet. Do të ose në përgjithësi e dim në ibadet xhit mi, mi iftar atyre që janë duke agjëruar, kështu me radhë, do të ose mi ushqy apo mi mbajt në zonës të dijes ose do të ata që janë veçu për të mësuar diturinë e fesë kështu me radhë. Edhe ata që janë të e, pra udhtojnë edhe janë të dedikuar pra kanë dedikuar vetveten për ta adhuruar Allahun subhanuhu teala. Shkojnë për hax, më thënë që mos bëjnë asgjë tjetër përveç se adhurim dhe Allahut, pra ndaj Allahut. Prandaj dhënia e sadakas për ta është prej sadakave më të vlefshme. Ktu përmenden disa çështje që janë si rregulla për hedhjin, që ta kuptojmë. Ka njerë më rëmbes, se hedi është kurbani që theret në brenda kufive të haremit me kës, dhe shpërndahet për fukarate haremit, për ata që janë banor të haremit, ose ata që janë vizitor, ose që qëndrojnë përkosisht në brenda kufive të haremit. Këtu ka përmendur autorit disa hadithe, pra në radhë është hadithi 230, thot ka thon ai transmetohet nga Aisha radhiyallahu anha se ka thon fateltu qalaida hadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi yadi do të thon i kam thur ose i kam përzdit, i kam përdredhur ose i kam gërshëtuar thuhet do të thot ato varset e hedjit hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me duart e mia, pastaj thot thum me ashraha wa qalladaha au qalladtuha. Pastaj i ka bër shenj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të them aty ka fshër që i ka pasur për hedhi. Pastaj ja ka varur varset ose në transmetim tjetër do të them ja vara un varset. Thot thum ba'atha biha ila al-bayt wa aqama bil-Madina. Pastaj i dërgoj ato i nisi për në Chaba kur e mbeti në Medine. Dhe thot, fema haru me alejhi shej, unë kane lehu halalen, edhe nuk ju bë haram asgja që e ka pas halal. Dhe më thonë, qëka është përqëllim kjo? Dhe më thonë, këtu hedji është e preferuar që të dërgohet nga vendi ku banon, dhe thonë, të njësët për në qabë, pra jo kafësha, deveja ose lopa ose dhënë, dhe do të thënë mi dërgu në çabë për të therr atje dhe për të shpërnda, si që tham atje. Dhe është e preferuar që t'ju bëhet shenj këtyre kafshve. Edhe këto shenja janë dy loje, të më thonë shenj në trup, që i bëhet, të më thonë shpohet në një vend trupit, që t'i rrje dhe gjaku, ose përshon si që dhijet, dhe thonë me metoda tjera, për t'i bërë shenë trup, edhe e, tjetëra është duke i lidhur e, varse, dhe më thonë varse që nuk janë të zakonshme të kafshët, që nuk janë të thotë të zakonshme për diçka që i dalon, që se cili që i shë ato, ta di se janë hedi, dhe më thonë e, edhe respektohen ato kafsh më shumë, edhe askush nuk i prej, ose nuk i sulmon. Pra kjo ka, ka qenë e pranishme edhe në kohën e gjahilietit, i ka, e kanë respektu hedjin, edhe ma dje dhe ata banditët edhe hajdutët e rrugve, nuk i kanë prejkë kafsh që kanë qenë të shënuara për hedi. Edhe kuptohet se islami e ka përforcu këtë qështje. Dhe për nga meri sallallahu në mësillim, të njëjtën e ka bër. ë dhe me nga mirë sallallahu alaihi wasallam kuptohet se e, e ka respektu në me nivel madhështor çabën, shpinë Allahu subhanahu subhanahu wa taala, e cila është shpia e parë që është ndërtuar për adhurim ndaj Allahut. Dhe e dimë ka ndërtuar Ibrahim i alaihi salatu wassalam dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka respektu Edhe në kohën kur nuk ka pas mundësi të shkojë në Qabe, prapse prap ka dërgu Hedi, edhe ka dërgu, të më thënë, kështu kurbane, si dhurat, edhe si respekt dhe madhrim për atë vend. I ka dërguar për nga meri sallallahu alai nësem, për mes dikuj tjetër. Edhe, për para se ti dërgoj, do më thënë, i ka shënu, i ka bërë senja, edhe i ka varë varëse, Dhe këto varse, të të ajshë rëdhjallahu anha, du më thënë i kam bërë vetë me durët e mija, i ka grëshetu, du thëtë të që ja kanë varë në qafë, ose i ka thurë, du thëtë. Du më thënë, më varësisht prej formës, kanë varë për që mëllë si copa të drurit, të gdhendura, du më thënë, ose penjë, du më thënë, të grëshetu, ose gjufë në të leshit të kështu me radhë, më thënë, që kanë qenë si stoli edhe, kanë qenë, dhe, kan qen, dhe thënë, stoli jo që bëhet të kafshtë e zakonshme, por, më thënë, që dalohet se janë kafshtë kafsh për hedi. E, dhe kur i ka dërgu, për nga meri sallallahu alim sallem, kjo është të qështja që ka qëllim me sjaruashja radhe anha, se me me këtë nuk është nuk është bër muhrim, do të thonë nuk ka hyrë në ihram. Do të vetëm i kanë nis kurbanat për Mekë, kurse vet ka qëndruar në Medinë. Edhe nuk është më ndaluar me asgjë që është e lejuar. Përndryshe e dim kur njeriu hyn në ihram, edhe për këtë kemi folur në mësimet e kaluara që ka disa çështje që janë halal, të cilat bëhen haram në periudhën e ihramit ose në gjendjen e ihramit. Dhe e, këtu do thot tregohet se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk e zbar, pra nuk ka llogaritur diçka, nuk ka ndryshuar diçka prej normave, edhe nuk e zbar haram ajo që ka qenë halal deri atëherë. Prandaj për këtë hadithi çka përfitojmë ose përfundimet edhe përfitimet për këtë hadithi do thot se preferohet të dërgohet kurban në qabe nga vende të ndryshme, edhe nëse ai dërguesi ose bërsi i qurbanit, domethënë, nuk udhton për çave. Është e preferuar që me dërgu kurban atje, edhe që t'ju ë, domethënë, në këtë formë të kurbanit, që quhet hedi, do thotë që ti bëhet që t'i jepet sadaka fukarave të haremit, Edhe që është madhrim për qabën për e Allahut subhanahu wa ta'ala, të më thonë si i badet ndaj Allahut. Pra mos ti përzim, pasi kam vërrejt se të disa njerës fjala madhrim kjo që kuptohet, edhe kuptohen si kur i badet, do thot madhrim do me thonë me logarit diçkat madhe. Do thot ma, madhrojmë, pra madhrimi Allahut subhanahu wa ta'ala, ka kuptimin e ibadetit madhrimi dhe lartësimi i Allahut, duke qenë me bindje se Allahu është më i madhi dhe më i lartë, dhe ai është i vetmi që meriton të adhurohet dhe askush nuk adhurohet përveç Ti me merit. Kurse për çështje të tjera themi i madhrojmë ato që i ka madhruar Allahu, atë që e ka thënë Allahu se është e madhe, do të thonë Qabja ose Mekja ose Muaj Ramazanit për shembull ose ibadetet, ë namazi shembull, Allah ka madhruar namazin më ma shumë se ibadetet tjera. Kjo do të thotë me këtë kuptim themi e madhrojmë, do të thonë e llogaritim të madhe, edhe të rëndësishme, edhe gja, të vlefshme një gjë për ta adhuruar Allahun subhanahu wa taala me të. Prandaj, do të thonë dërgimi i qurbanit në çabë është për ta treguar madhrimin dhe respektin për çabën, si ibadet ndaj Allahut subhanahu wa taala, jo ibadet ndaj çabës. Asesi. Mirë, dhe thët, e, pra është e liqme që të dërgohet kurbani, të dërgohi kurbani edhe dikus që nuk shkon në qabë. E, pastaj është nëse e dërgon, dhe më thënë sepse në këtë kohë kjo është shumë e rallë, që me, kafshen, stande, me njësë kafshën, prej shtë me dërgu për në qabë, dhe thët, kjo është teper e rallë në kohën të onë, në zakonishtë ka mundësi të dikush me dërgu vetëm me mjete financiare, por kafsha që niset për atjet, më thënë, është sunet të shënohet, të, të bëhet shenjë edhe të vihet e, e gjithashtu shenjë, më thënë, trupe dhe shenja prej varseve, dru ose gjufk ose, më thënë, e, prej likure e kështu me rabë, më thënë që i varën qafë ose në brinjë, në brirë, dhe më gjitha ato që t'jenë shenjë që dalohet nga kafshët tjera. E, prej këti hadithi përfitum se aj që dërgon kurban në qabë nuk është muhrim, dhe më nuk i bëhet haram, asë gjë që ka qenë halal ma përpara. Sepse muhrimi, dhe thënë, vendos me vizitu qabën, ose hynë në rritet e haxhit ose të umrës. Edhe në atë gjendje i ndalohen, do të thënë disa punë që i ka të lejuara jashtë asaj gjendje. Kur thaj që ka dërgu kurban, nuk i bën, do të thënë këto veprime, këto rite, por vetëm dërgon diçka për ta për respekt ndaj atij vendi. <coughs> tjetër do thotë se lejohet ti jepet ose të autorizohet dikush tjetër për të dërgu e, kurbanin qabe, edhe për të therë kurbanin, dhe për të nda, në thonë është e lejume që të autorizohet dikus tjetër. E, pastaj nga këj hadith, djetartë kanë përmendur se regullat e shëriatit janë të vendosura për dobin më të madhe, ose dobin e pastër, si thuetë. Dhe më thamë në aje që është në regullat e shereatit, prej urdhrave, ose ndalesave, ose lejimin. Dhe më thamë këtë ta, ku, kuptojmë dhe ta mbajmë mëndë si regull, për se cilën që ështëje. Dhe taj regull ose e dobin e pastër të plot, dhe më thamë në këtë ka vetëm dobi, ose dobin më të madhe, prej, prej dy dobive ose në një vepër kur ndeshet dami edhe dobija, regula e shërjatit është anon ka jo që është më e madhe. Nëse është dami më i madhe, atëra jo ndalohet, edhe pse në të ka dobi. Nëse është dobi ja më e madhe, mund të jetë preferuar, ose mund të jetë urdher, edhe nëse ka në të dam të më Të Dëmë thanë, ose regula është në me këtë e plot, ose dobi që i thuet arabisht rajiha do thot anuese që që peshon më shumë. Do të shpresoj që është e qartë. Sigur në këtë rast, për shembull, shënimi i kafshës do të se bëhet duke dëmtuar diçka kafshën, do të thon duke i pre një pjesë ose Allahu alem, do të thon sigurisht është e njohur me djegje, do të thon se i bëjnë shenj kafshës. Kjo në, zakonisht edhe në rrethona normale është të ndalume, sepse është dëmtim edhe maltretim për kafshën. Mirë po, në këtë rast, ku dobija është më e madhe, më thënë që të dalohet ajo kafshë nga kafshët e rëndonëta, edhe që truhet ruhet si dhurat, më për qabën, që mos të sulmohet ose mos dëmtohet. Edhe gjithashtu kjo mund të jetë edhe nxitje ose është nxitje për garim në vepra të mira. Do të thonë kur të shihen pra njerëzit që u thojnë atje ose që kalojnë në ato anë, shohin kafsh të lojlojshme, kafsh bukurat, më dha, të shënuarat, më thënë, për hedi, më thënë edhe ajo mund tjetë nëzitje për që njerëz tjerë gjithashtu të garojnë për veprat të mira dhe të bëjnë më shumë. Do të thënë në këto aspekte ka dobi në shënimin e kësaj kafshë për hedi. Prandaj është lejuar edhe pse në të ka një dëmtim të vogël, edhe një dhimbje, do të vogël për kafshën. Edhe kuptohet, do të flasim pak më vonë për therrjen. Pra, seriati është zbritur nga Allahu subhanahu wa taala, dhe Allahu me i lartësuar është më i mëshirshëm i mëshiruesve, edhe ka bërë rregullat që të jetë dëmtimi ose vuajtja minimale edhe kafshës, domethënë edhe gjatë thirrjes së kafshës. Dhe mos thë, mos lasim domthan kur është kafsha akoma gjallë që nuk lejohet dëmtimi ose ose mundimi apo maltretimi i kafshës. Mirë po, në këtë rast, si që thamë, kjo është një, një, një dhimë të një mundim minimal për dobi shumë të mëdha. Dhe nga hadithi po ashtu përfundohet se dërgimi i kafshve të shënuara nga ven, nga vendbanimi ku ashtë, e, ashtë me atyë, me vleshme, është ë është më i vlefshëm se sa pasi të mrin atje, do të thonë të shënohen. Më e vlefshme është shënohen për para nisjes, jo pasi të mërin në haram. Mirë në hadithin e radhës, hadithi 231, thot, nga Aisha të radhjallahu anha, kalet, ehde në nëbiju sallallahu aleyhi vësallem, nërëten gënëmen. Dhe thot, transmitet nga Aisha radhjallahu anha, se ka thonë, njëher, nga mirë sallallahu aleyhi vësallem, ka dhuruar dhenë, dëmë thënë ehde, sështë tamë, ka dhan hedi, pra ka dhuru e, kurbane për në qabe, dhen. Kurse në transmitim në muslimit, ka një, sh një shtes, ka thën, ilal lbejti, fe qëll ledeha. Dhe më thën, ahder në biu sallallahu në sëllam, mërra të në ghanemen, ilë pra njëher, për nga sallallahu aleyhi ve sellem, ka dhuruar dhen për qaben, pra për ose derit e qabja, dhe i ka vendosur e, shenja ose varse. Pra nga ky hadith, ky hadith do të thotë se shumica e rasteve ose rruga e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ose tradita e tij sallallahu alaihi wasallam ka qenë që të dërgoj kurbanën në qabë, prej deveve, prej deveve, zakonisht të më thënë, kjo ka qenë pasi deveja është me madhe, edhe prej saj përfitojnë ma shumë njërës. Pra ndaj edhe shpërblimi është me i madhe. Mirë po kjo në dëmë thonë se ashtë obligim vetëm të më deve, për lejohet pasi për nga mirë sallallahu alai sallam njëherë ka dërguar edhe dhenë, edhe kuptohet se me dërgu ose me ferë hedi, po edhe kurban në vendin ku ferë, u të hje dëmë thonë, e, me ferë deve është me vlefshme, pastaj pas deve është lopa me vlefshme, pastaj është Delja, ose dashi për përsimull, imajmë, pastaj delja, pastaj dhia. Kështu, do të thotë, kjo është radhitja në vlerë, kurse prej gjitha këtyre është e lichme të theret kurban. Do më thënë, këto quhen behimetul enëan. Do më thënë, bagti, pra për këtyre kashve që janë bagti, do më thënë, devet, lopt, ventë dhe dhitë. مير فستعين حديث تيطر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنة أبو هريرة رضي الله عنه ترسمتوه برفيتي الله صلى الله عليه وسلم تاني نري دك ترهيجر ني قال اركبها إذا حب ka thon ai njeriu inna ha badana do të thonë është kurban pra është për hedi kjo i ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam irkabha pra hip në të dhe thot e buhreira faraituhu rakibaha yusayirun nabiyya sallallahu alaihi wasallam pastaj e paus do të thon ai duke u thut mbi deve duke ecur do thot krahas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur se thot në transmitim tjetër, kala fi thanje, au i thalitha, i rkab ha wejlek, au Pra në herën hip, uh, si e dytë, ose herën e tretë, i ka thonë, hip, hip në të, wejlek, i mjeri ti, ose wejhak, i mjeri ti i shqip, për ka dalim mes këtire dy fjalëve, wejl, dhe thot është si kërcnim, Mirë ti, dhe thotë për vatë që të pretë, ose kurse wejh, wejhak, do më thënë i mjeri ti që ka të ka ndodhur, me thënë në Shqipë. Më thënë kjo është e, kuptimi. Pra e para është si, si loj e, e, namë, no? malkim, si loj malkimi, kurse e dyta është si loj e, keqardhje, du thëtë, wej, e, kur thuet wejhaka, do më thënë, sikur ndjen keqardhje, i mjeri ti që ka të ka ndodhur, Kjo është vetëm shprehje që qarkullon të shprehurit e arabëve, nuk është për qëllim, dhe më thënë, kuptimi. Pra kjo është mënyre të folurit, me thënë. Pra kjo, prandaj këtë e shohim disa, në disa hadithe, nuk dhe më thënë malkim për sahabët, dhe këto fjalë që i kanë këto kuptime, ka, dhe më thënë që në tjetër hadith ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në lutje ka thonë, oh Allah jam njeri dhe çdo gjë do të thonë që del prej meje nëse del prej meje do një fjalë me kuptim të keq do thot ose me kuptim të mallkimit për sahabët bëje për të mëshirë dhe vlerë ose dobi mirë do thot në këtë hadith ajo që është më rëndësi për ne Të më thanë që këj njeri e ka marë dheve në ti, ose një dheve, të dhe që e ka vendosur të there në haram, dhe ka hec me të nuk ka hip në të. Dhe më thanë që të regonë se edhe në kone gjahiljetit, arabë të kanë respektu hedjin shumë, edhe në, në islam, dhe më thanë e ka përforcu këtë islami, dhe ky njeri, do thotë nga kjo piknisje do thotë nuk ka hip ditë. Edhe gjithashtu nuk ka dasht që ta shfryrzohet, do tani atë që e ka vendosur ta dhuroj për Allahun subhanetale, jo me shfryrzu për vete. Do thotë kjo është kuptimi. Mirë po, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pa që ai ka nevojë për që të hipen kafs, do të thon dhe mostrecën kam atëherë ja ka leju që ta shfryrzoi kafshën deri sa dvi momenti i therjes së saj. Prandaj për këtë hadith aspektin e fikut e kuptohet siç tham se arabët kanë e kanë respektuar hadithin edhe islami e ka përforcuar dhe ka shtuar këtë respekt ndaj hadithit dhe e kuptojm nga kjo që kafsa që është e caktuar për hadith lejohet të shfrytëzohet për udhtim, do të thonë që të hipë njeriu në të ose ta mjel kur ka nevojë, kur është nevoja, do thotë, në asnjë mënyrë që nuk e dëmton kafshën. Do të thonë nëse hipja mbi kafshën ose ngarkimi i diçka në të, as që e dëmton ose e dobson, atëherë kjo pengohet, edhe mjelja gjithashtu. Por nëse ky pronari ka nevojë, edhe ky shfrytëzim nuk e dëmton, atëherë lejohet. Edhe ky është mendimi më mesatar, do thënë prej mendimeve të fuqahave. Pra nëse flasim për këtë çështje, lejohet shfrytëzimi i hedhjit. Do thotë me këto dy kushte, që mos jetë dëmshme për kafshën edhe të jetë nevoja për pronarin, atëherë lejohet inshallah se uh, këta vërtëtonë edhe hadithi që e ka transmitu imam muslimi, nga Gjabir radiallahu anhu, i cili thot, e kam dëgjuar të gjorë sallallahu dërguarin al Allah s.a.v. duke thonë, i rëkëbha bil ma'rufi, idha të i lejha hatta të gjida dhahërën. Të më thonë, shërëzojë ata, hipë të më thonë në ta, me mirësi, deri sa gjesh kafës tjetër, të më thonë, ose mjet tjetër të uftimit, e pra mund të mund, kur të, ose rad, më radh, do të thënë, hip në të kur të kesh nevojë në mënyrën më të mirë, do të thonë, derisa të djesh mjet tjetër të, të udhëtimit. Do thotë, këtu bëhet fjalë për waqf. Prandaj e, wakf, kanë përmend dietar se lejohet ai i cili le një pasuri për waqf, mund të ta shfrytëzoj pasurinë vet, nëse është nevojtar për ta. Do të thonë edhe nëse kalon në një tokë për shembull, lakf, nëse ka nevojë për ta derisa ta gjej kompenzimin për ta, mund ta shfrytëzoj. Edhe në këtë rast, do të thonë për hedjin, pra në të njëjtën mënyrë. <clears throat> Ather hadithi tjetër thot an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qal أمرني النبي صلى الله عليه وسلم أن أقوم على بدنه وأن أتصدق بلحمها وجلودها وأجلتها كفّن علي بن أبي طالب رضي الله عنه مورد روي بن عميري صلى الله عليه وسلم تنبكشيري كربانة تي تياب صدقاء و أو تيوضهي أو تميرم دُمْ ثَمَّ كربانة تي ذَاتِ صدقاء Mishin e tyre, lëkurat e tyre dhe ato me të cilat kanë qenë të mbuluara, më thonë. E gjille, të da shpjegojmë. Dhe ka thonë, wa alla u'tia al gjezara min ha dhe më urdhroj që mos i jap uh, ati kasapit, dhe mos i jap kasapit asgjë prej tyre. Wa kal, nehnu në u'tihi min indina, edhe tha, ne do t'i japim, prej neve. Pse nes do t'i japim diçka. Në Hadhin e Lamtumirës, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas 100 deve për kurban. Do të thon ka marrë me vete 100 deve për t'i bërë për t'i bën kurban në Haram. Edhe për e tyre, i ka thirr vet me me dorën e tij të ndershme sallallahu alaihi wasallam ka therë gjëzët e tri deve, kurse ja kalon jakalon Aliut radiallahu anhu. Dhe në, këtë hadë, zë të më thënë Aliut radiallahu anhu, ka ardhë nga Jemeni, pasi e je ka dërgu për nga Meri sallallahu anhu nësëm, që tjetë pushtetar dhe kadi në Jemen. Dhe në hadë ka ardhë në meke, është taku me për nga Meri sallallahu anhu nësëllim. Dhe të kurbanët i ka prej 63 e tre, gjëzët i ka thër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dorën e tij, kurse tjerat ja ka Aliut radhiyallahu anhu, dhe siç e shohim këtë hadith, i ka thënë që ti të vazhdoje të thërra të tjerat dhe ta shpërndajë mishin, ta japë sadaka, edhe likurat gjithashtu të deveve dhe e gjille i thonë asa që vihet për mi deve ka mundësi jetë si lojqebe, batanie, do më thonë ose diska tjetër që ja vendosin shpin dhe thot kur jam thejrë ma gjitha ato tjepen sadaka për hirtë Allahu subhanahu wa ta'ala edhe i ka thonë mos t'ja pe kasapit ai që meret me rjepjen edhe cëptimin e misit të kështu më rad mos mi thonë as që prej prej ati misi po e ka thonë për nga meri sallallansëm se unë dhe t'ja pe dhe me këprej pasuris time, ose prej asaj që ka mund, do t'ja jap mditjen ose pagën kasapit, por jo prej misit të kurbanit. Prej këtij hadithi, dietar të fikut kanë nxjerr si fam liçmëria e hadithit, është sepse është prej veprave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Më vlefshme është ajo që është masum, më shumë, domethënë, edhe kafsha më e madhe, edhe numri maj madhe, më i madh. Domethënë, me me pre një dele, as të mjaftueshme për për kurban, edhe edhe në shtëpi, do të thënë edhe për ajo që thërët si udhje, kurse hedi është edhe më i vlefshëm, të më thënë nja është të mjaftueshme, nëse thërë dy, ose ma shumë, thërë një riu, do thëtë, është edhe më i vlefshme, nëse thërë një lobë për vete, përshënë është edhe mja, masum, më i vlefshme, nëse thërë ma shumë, do më thënë edhe maj vlefshme, kështu, Pra, për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë 100 deve. Prandaj kur themi lopë është me veshme se delja, nuk është për qëllim 1/7 e lopës, sepse ajo është e barabartë me një dele. Do thotë kur bën therr njeriu për vete dhe familjen e tij, një dele. Jo për secilin antar, po e ai i zot i familjes ose koka e familjes, therr një dele për vete dhe familjen e tij. Ose mundet me marr pjesë në një të shtatën e lopës, ose një të shtatën e devës. Kjo është e barabartë, në më thanë, Allahu a'lem, kurse me therë një lopë, për shumë, për vete dhe familjen e ti, është edhe ma e vlefshme. Me therë një deve, është edhe ma e vlefshme, Për me therë dy lopë, në më thënë edhe, ma mirë, kështu, në thëtë në ketë mënyrë, kuptohet se njëri duhet të synoj atë matë të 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 i badet ndaj Allahut. Pra kur është diçka për ta adhuruar Allahun subhanahu wa taala, njeriu duhet jetë edhe më dordhëm, edhe më sakrifikues sipas mundësive. Do të thonë pa e dëmtu pasurinë dhe pa e dëmtu familjen. Pra shohim që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dhuru 100 deve. Ëh dhe çdo gjë që lidhet me atë kurbanin, jepet sadaka. Do thot këtu edhe ato bataniat që me të cilat i kanë bulu spinën e devës, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që jepet sadaka. Mos flasim domethën për tjerat pjesë. Dhe mirë po, i lejohet njeriu në të nëse është hedhje nafile, domethën vullnetar. Pra flasim për hedhjen tës nëse është vullnetar ose është prej hedhi i haxhit të mëtu. Kemi fol për haxhin të mëtu. Pra në këto dy raste lejohet që ta haje për vete ta marrë, ta marrë domethënë 1/3 të qurbanit. Pra lejohet. Kurse kur është hedhi e ku, hedhi i qiranit Allahu alem pasi nuk është përmend këtu qiran ose kur është për shembull fidje, do të që duhet me ferr për ndonjë gabim në haxh ose për vrasje të gjahut për shembull, duhet me kompenzu me një kafshë që është e barabartë me gjahun që e ka vrarë. Ather priti, do të thonë gjithë anat duhet me dhën sadaka. Është obligim që ta japë sadaka. Dhe nuk nuk lejohet të japë kasapit pjesë të kurbanit të më thënë si pages për punën. Pra nuk lejohet mi dhënë kasapit prej kurbanit pages për punën, për lejohet mi dhënë sadaka prej misit kurbanit, ose dhurat, të thëtë si gjëdijet nëse ndajët në tri pjesë, një pjesë që është për vete, pas të një pjesë që është për sadaka. Edhe pjesa e tretë që është për të dhënë dhurata, pra mundet mi dhënë kasapit dhurat nëse është i jafërmë, ose mundet mi dhonë sadaka nëse është i varfër, prej kurbanit, mirë po, pagesa duhet jetë veç, dhe më thënë të hynje në mishin e kurbanit. Bile edhe interesant është në gjuhë në rabë emri Gjezër, është pasi kjo e i përfësin kokën e kafshës, kokën të kurbanit, edhe pjesë të gjymtyrve, Do të thonë kënd, ato pjesë që ai pritën, s'ka zakonisht në i hedhin. Apo ato i ka marr kasapi si do të më pagesë për punën. Edhe prandaj ja, ja kanë lënë emrin Xezar. Do të thonë që e bën punën për këto Xezara. Xezara i kanë thënë këtyre pjesëve, dhe këtë e ka ndalu për nga mirë sallallahu alaihi Do të thonë nuk i jepet prej kurbanit asgjë. Çdo gjë prej kurbanit që mund shfrytëzohet i jepet sadaka. Kurse kasapi paguhet me diçka tjetër. Pastaj mund të jepet prej qurbanit. Mirpo subhanallahu dietar të fikut me precizitetin e tyre. Ka thonë për që i bëndëkik el-id, se eksiston frika që nëse i japin kasapit, kështu sadaka do të them prej kurbanit, prej mishit ose dhurat, ka mundësi që atëherë kasapi ja fal pagesën. Edhe thotë nuk duam të pagu, mos i mdhave, do mish, nuk nuk e du pagesën. Edhe kështu pastaj vazhdon që prap mas një kohë bëhet te njerëzit, sikur do të them kjo pjesa e mishit mu bë në këmbim të punës që e bën. Prandaj, ë sipas këtij kuptimi, që duket kuptim me të vërtetë preciz, më mirë është kasapit mos më dhon premisit kurbanit. Do thotë por vetëm pagesën për punën që e bën. Kurse premisit kurbanit ka mundësi mi dhon dikush tjetër që nuk nuk ja ka thënë aty, të thotë e kështu me, me radh. Wallahu a'lam. Do të them nga kjo frika që mos bëhet mishi kurbanit si pagesë për punën, sepse atëherë dhënia e mishit është për dobinë e atij që e ka thirrë. Prap kthehet, domethënë dhënia e vetvetja. Dhe në gjithashtu edhe në këtë hadith shihet se lejohet autorizimi i dikujt tjetër për thirrjen e qurbanit. Dhe në hadithin e fundit në këtë temë thot an Ziad ibn Jubairin قال رايت ابن عمر قد رضي الله عنهما قد اتى على رجل قد اتاح بدنته ينحرها تمام ثوت زياد بن جبير كان با عبد الله بن عمر رضي الله عنه عنهما ثوت دوك ايدز دو ثوت با ني نيري تشي كيشته شتري دفن تي برتا ثيرور فقال ابعثها قياما مقيده pra ngrihen këmb dhe lidhe. Sunnetu Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra kështu është suneti i sallallahu alaihi wasallam. Pra. Suneti në uh, therrjen e lobëve dhe dhënve, ku hin edhe dhit, do të thonë është që të shtrihen në uh, krahun e majtë, edhe të lidhen këmbët përveç uh, këmbës së parë të uh, majtë, do të thonë uh, dhe theret në këtë formë, të këthyra me ftyr nga kibla. Thotë, kjo është soneti për nga meri sallallahu anë sallam në lopt dhe vend. Kurse për devet, vetë, soneti është që theren duke që ndru në kam, të më duke që në kam, me kambën e përpar me të majtën të lidhur. Të më kështu, theret devja dhe vendin ku e theren, të më e din ata që e kanë profesion këtë qështje, ose që kanë një huri, edhe në këtë mënyrë, dëves i del shpirti më shpejt, edhe në këtë mënyrë, këtyre kaushve tjera që i përmendin, është mënyra më e letë dhe më shpejt për daljen e shpirtit. Kjo është suneti i përja sallallahu alai më Prandaj ka thonë Abdullaj Ben Omar, pra në këmbë dhe të lidhur, pra me a lidhë këmbën e majtë, ose më thonë, si si thuet arabisht, dorën e majtë. Pra kam të përpan i e quenë duar, edhe në këtë, pra në këtë mënyrë theret deveja, edhe kjo është në përputhje me ajetin e kuronit, ku ka thënë Allahu s'pana tala, ta fa idha u e gjabet gjunu buha, dhe më thonë, kur të bijen, dhe më thonë se theret dhe veja në kam, kur të bjerë, pastaj atër e ka thënë hani prej saj. Edhe gjithashtu, kjo është komentimi i ja Abdullaj Bën Abbasit për fjallën Sawaf, që është përmend, të më thënë, ka, ka thënë se Sawaf dhe tëtë të jemen, pra duke që ndru në kam, ose të radhitura, kur therë ma shumë deve, edhe më kanë të regu disa që e din këtë, se si kam pa vetë, po i radhitin një numër dhe deve, për shemull, rënë, si saf, edhe dhe që kalon shpejt, aj kasau për që dimi i therë, i therë duke më rritë e fundit, ajo e para, nështë e kara dhe i ka darë të shpirtë. Në më thëmë, kjo është mënyra më e letë më e shpejt për devën, edhe mënyra më e letë për lopën dhe vend është që t'jendë shtrira dhe të rahatuara, edhe me njërën kam të lirë, dhe më thëmë, kamën e përparme të majtën, të lirë që të ketë, dhe me atë e qiliron në atë sikletin që e ka. Kjo është mënyra më e mirë, më e mëshirshme edhe më e pastër për, për përdorimin e misit. Kjo është suneti me amerit, për nga merit sallallahu alaihi wa edhe kjo është ligji i shëriatit që është i mëshirëshëm edhe për therjen e kafshve, edhe pa dyshim se kjo është mëshira më e më plotë. Mirë për njerëzit që janë lërgu prej u të Allahut Subhanahu wa ta'ala, mundohen me gjetë mënyrat të tjera, që pa pikën e dyshimit janë maltretim maj madhë për kafshët, dhe thëtë sikur e, elektroshoku, ose godit janë kokë, ose ose futja, e, ato shpenz, në më thënë nga qënti pulat, në më thënë një fusi në ujë, ose të elektrizum, ose në në zetë. Dhe të gjitha këto janë maltretime të vërteta për kafshën, kurse mënyra e therjes shëriatike është mënyra më e lejtë dhe më e mëshirëshme për kafshën. Kjo gjithashtu të regon se kjo shëriat është shëriati mëshirës edhe i drejtsis që kujdeset edhe për atë që është me dojë mos, dhe më thënë kafshën pa tjetër duhet me therë, sepse ajo është kryu për që të hanë njerëzit edhe të përfitojnë prej saj. Edhe përket, do të jepet rëndësi e madhe që të me letësi dhe me mëshirë për ta. Pra kjo është sheria i mëshirës, e kundërta nga ajo që akuzojnë ata akuzuesit e padrejtë, të cilët nuk brengosen mi dieg njerëzit gjallë të pafajshëm me bombat e tyre dhe me armatimin e tyre, edhe mi maltretu njerëzit në përburgje të pafajshëm, dhe të Edhe ju sesin men muslimanëve se ka agresi edhe ashpërthi në islam, që nuk është as pak e vërtet, islami është i pastër për këtyre. Edhe muslimantë janë të pastër për këtyre akuzave. Mirpo ka disa njerëz që paraqiten si muslimanë edhe i japin një imazh të shëmtum islamit. Mirpo islami është i pastër edhe rregullat e islamit janë në librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kujt i intereson e vërteta, ka mundësi shumë le të më u kthi aty dhe me pa realitetin. Do të thotë kjo është pra në lidhje me Hedlin. Edhe mjaftojmë me këtë temë për sot kurse në vazhdim kemi akoma tema që kanë të bëjnë me hazin dhe umrem. E Allahun që në bëjt të dobish atë që në kam suar, dhe të në mësoj atë që në bënd dobi, dhe të në ashtoj diturin e dobishme në dunja dhe në dhe të apërmishtoj gjendin tonë në tërsi dhe mos në lartë të mbështetemi në vete tona as një Wallahu a'lem, wa sallallahu wa sallam a'la abdihi wa rasulihi nëbijina Muhammed, subhanak Allahumme wa bihamdika ashkëdu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilajk. تعلم على العلماء حتى تعرف الاسلام صحيحا